takosh apo jo? Po, në fakt nga vendimi i zbardhur i KPK-s në procesin e vettingut që zonja Hiçka kaloi, si pas ajo u larguar nga avokatura e shtetit, ajo ishte pjesë e trupës gjyqësore dhe si e tillë ajo u nënshtrua procesit e vettingut dhe një nga gjetjet kryesore ishte pikërisht koha që zonja Hiçka kishte drejtuar avokaturën e shtetit dhe konflikti i saj me bashkëshortin dhe me çështjet të cilat shteti shqiptar kishte në gjyqjet e arbitrazhit apo edhe në çështje të tjera me të cilat rezultonte që shteti shqiptar që ishte si person i paditur në akuz vendosej nga studio ligjore ku punonte bashorti i saj. Ajo që kujtoj unë është në fakt ciklin e shkrimeve që unë jam marrë me avokaturën e shtetit dhe në fokus ka qenë pikërisht kontratat e lobimit, kontratat që avokatura e shtetit nënshkruante me studiot ligjore, ka nisur fillimisht pikërisht te ky denoncim i konfliktit i interesit. Sepse logikisht edhe jo vetëm në bazuar në ligj, por edhe me një logjik të ftohtë të gjykuarit të çështjes, nuk mundet kurrësisht që në qoftë se një person është në cilësinë e akuzuarit, pala tjetër të mbrohet nga një person tjetër që janë brenda familjes. Asa kohë, dhe pse historia nisi si e tillë, mbaj mend që ka ndalë shumë problematika dhe me sa kujtoj janë raportuar mbi 3-4 shkrime të thella që nxjernin dritë ose e hedhnin dritë mbi problematikën e avokaturës së shtetit. Kujtoj që në 2015-ën, ato kohë ne kishim vendime të qeverisë shqiptare, që bënte me dije akordimin e fondeve të caktuara për pagesat që i bëheshin studiot ligjore, pasi shteti shqiptar po përballej me një sër akuzash ose me një sër çështjesh në arbitrazh. Dhe që më pas rezulton edhe të humbura. Më pas, pjesa më e madhe e tyre ka rezultuar e humbur, ose është negocuar në format të ndryshme që absolutisht ne nuk kemi patur asnjë lloj burimi informacioni në lidhje me këtë. Ka qenë krejtësisht sekret. Kujtoj që asa kohë të gjitha kërkesat që ne bënim, ose unë kam bërë, për të marrë qofte dhe dokumentat në lidhje me procedurat e tenderimit të kompanive, nëse kishte një garë që shteti shqiptar kontraktonte kompani të huaj e ligjore, apo kishte edhe një audit, apo kishte edhe një kërkesë llogarie, sepse unë kujtoj për shembull në vitin 2016, qeveria shqiptare ka akorduar një fond për 1.750.000 eurosh vetëm për çështjen e beketit, që sot e kësaj dite ne dimë shumë mirë që çështja rezulton e humbur. Shteti shqiptar detyrohet në bazë të vendimit të fundit të gjykatës së arbitrazhit t'i paguaj kompanisë beketi një shumë për 100.000 eurosh, por ne duhet të sjellim në vëmendje dhe pagesat që janë bërë ndër vite për studiet ligjore të cilat janë kontraktuar dhe janë paguar. Unë mbaj mend që me dhjetra dhe qindra dokumenta, nxirte në pasë kohë problematikën që